Muslimani përfiton dobinë dhe urtësinë dhe të mirën kudo që gjen. Ky është një model, një model një hut i minberit për xhuma. Shit. 1 2 dhe vjen hoxha këtu 3. Këtu për shembull mban fletën, librin, çka ke për mbajt, dhe po është puna për të ulë, ulet këtu. As harxhim, as druna, as gjona të mëdha, shi sa e thjeshtë edhe sa e bukur është, shi sa e thjeshtë edhe e bukur. Këtu e kanë traditë që majnë edhe shkop për xhuma, pra hoxha, kur man hutbe, man edhe shkop. Që nëse duhet dhe vërtet në herë, More të shkop e! Pra i bjen e herë. Ai të thotë dhe tjetër. Shembull, si sa po e ka akustikën, pa ato përlëndë dhe pa si gjë, sa interesante është. Interesante, dhe kjo është interesante. Këta e kanë shumë vende islame punën e shkopit, edhe shumë e bukur. Pra, le të shitet si model, edhe le të futet si model gjithashtu. Selam.